Ish-ministrja e integrimeve evropiane Meliza Haradinaj është paraqitur sërish në gjykatën themelore të Prishtinës. Por këtë të hënë Haradinaj Stubla erdhe në cilësinë dëshmitarës në procesin gjyqësor që filloi në departamentin special ndaj ish-deputetit Haxhi Shala, Arber Krasniqit e të tjerëve. Ata prokuroria speciale po i akuzon për falsifikim të rezultateve të votave gjatë zgjedhjeve të 14 shkurtit, duke shtuar kështu numrin e votave për Meliza Haradinajn dhe deputetën Albana Bytyqi. Të panderit Sahit Mate dhe Arber Krasniqi u organizuan dhe u dakorduan që të përfitojnë materialisht nga dëshmitari Jetmir Bytyqi me premtimin se do t'i ndryshojnë rezultatet e procesverbalit të votimit në favor të bashortës e ti, tani deputetes Albana Bytyqi. Përmes këtyre provave, do të kuptoni se si të panderit për të qenë më bindës në planin e tyre kriminal, i tregojnë dëshmitarit se të njëjtën gjë e kanë bërë për kandidatën për deputete Meliza Haradinaj Stubla. Haxhi Shalës dikush i kishte premtuar rreth 200 vota. Sahit Mataj dhe Haxhi Shala, do të kuptoni se këj kishte premtuar më shumë se 200 vota. Megjithatë, mbrojtja pretendon se nuk ka prova që do të dëshmonin fajsinë të akuzuarve në këtë rast. Nuk kuptohet as në atë akuzë, as në fjallën hyrëse, cila vota në mënyrë individuale i ka shtuar Arber Krasniqi. Individuale? Arber Krasniqi ka shtuar. Se mbrojt të rendë, as nuk ka pasur mundësi objektive, as fakti, as logjike që se kandidat në zgjedhjet e parafroshme të 14 shkurtit 2021 të mund të ndërmerr të veprime për të shtuar, për të hequr, apo për të falsifikuar ndonjë vot. Haxhi Shala dhe të tjerët përveç Dardangashit e Granit Halilajt nuk e pranuan fajsin. Për Gashin u vequa procedura, ndërsa për Halilajn do të shpallet akt gjykimit të martën.